Gjenerali Clark ka kaluar një çerek shekulli që kur NATO-ja ndërhyri në Kosovë për të ndaluar spastrimin etnik. Ju ishit komandanti i lartë i NATO-s në atë kohë. Cilat janë reflektimet tuaja tani pas 25 vjetësh? Well, I'm proud of the action that NATO took then. Jam krenar për veprimet që ndërmori NATO-ja në atë kohë për t'i dhënë fund fushatës së spastrimit etnik ndaj shqiptarëve të Kosovës. NATO veproi duke përdorur minimumin e forcës, duke marrë çdo masë parandaluese për të shmangur lëndimin e civilëve të pafajshëm dhe megjithatë përmbushi synimin për t'i dhënë fund spastrimit etnik. Kur e shihni sot Kosovën, është ashtu siç e kishit imagjinuar para 25 vjetësh? Well, what we knew at the outset of the campaign was that we would put a NATO force in. Ajo që dinim në fillim të fushatës ishte se do të angazhonim forcat e NATO-s. Në atë kohë nuk e dinim që serbët do të largoheshin plotësisht. Nuk ishte kurrë synimi ynë që të ndanim Kosovën në asnjë lloj mënyre apo të ndikonim që ajo të bëhej e pavarur. However, the actions of the Serb military and police during the campaign, the ruthless murder of civilians. Por veprimet e ushtrisë dhe policisë serbe gjatë fushatës, vrasja pamëshirshme e civilëve, përpjekjet për të shkatruar pronat e shqiptarëve të Kosovës, sjellja brutale e fqinjit kundër fqinjit në këtë fushatë e bëri realisht të pamundur që serbët të qëndronin. Prandaj NATO-ja bëri si një prej objektivave të saj që forcat serbe duhet të largoheshin. Më pas Kosova u mbikëqyr nga ndërkombëtarët në drejtimin e OKB-s dhe pastaj vendosi se duhet të ishte pavarur. Por të them të vërtetën, gjendja në rajon vazhdon të jetë e papranueshme. Situation, to be honest with you, is still unacceptable in the region because Serbia doesn't recognize the independence of Kosovo. Sepse Serbia vazhdon të mos e njoh pavarësinë e Kosovës, vazhdon të ndërhyjë brenda saj dhe trysnia politike ndaj Kosovës si një vend më i vogël është shumë e rëndë dhe e vështirë. Very, very heavy and difficult. Kosova has been one of the most pro-American countries. Gjenerali Clark, Kosova ka qenë një prej vendeve më pro-amerikane dhe kjo në mas të madhe dhe fal ndërhyrjes që juve drejtuat. Por tani marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara dhe Kosovës, ose së paku mes dy qeverive, janë në pikën më të ulët. Cili është mendimi juaj për këtë? Pse kanë arritur në këtë moment dhe çfarë mund të bëhet për të tejkaluar situatën? To go past this situation. I'm only on the outside of this, and so I don't see it. Unë i shoh gjërat nga jashtë. Nuk jam në brendësitë e tyre, ndaj është pak e vështirë të komentoj mbi këtë. Por është e rëndësishme të kuptohet se dy shtete që janë krah me krah, Kosova dhe Serbia, nuk mund t'i çojnë përpara marrëdhëniet nëse vazhdojnë të përfshihen në konflikt mes tyre. Serbia i ka shtrirë krahat e saj të gjatë brenda Kosovës për një kohë të gjatë, në veri të lumit Ibër. Edhe kur isha komandant i NATO-s, pati një fushat spastrimi etnik nga serbët kundër shqiptarëve në veri të lumit Ibër. Ishte e gabuar, por vazhdoi, duke qartë që ndërhyrja serbe vazhdon ende. Por kur Shtetet e Bashkuara u kërkojnë palëve të bashkëpunojnë, mendoj se trystinë më të lartë duhet ta ushtrojnë mbi zotin Vučić në Serbi. Arsyeja për këtë është se Serbia është vendi më i madh, më i fuqishëm dhe që ka mundësinë më të madhe për fleksibilitet në këtë rast, mundësitë më të mëdha për kompromis. Duket qartë se Serbia ende nuk e ka pranuar që Kosova është e pavarur sot dhe duhet bërë paqe me këtë ide. Është një pasojë historike të gjithë tensioneve dhe një armiqësie të gjatë. The reason being, of course, Serbia is a larger country. It's the more powerful country. I'll never forget when I was with President Milosevic in November of 1998. Nuk kam për ta harruar kur isha me presidentin Milosevic në nëntor të vitit 1998 dhe po firmosnim marrëveshjen përfundimtare të nëntorit 98, e cila parashihte tërheqjen e forcave të tepërta serbe nga Kosova, të cilat rezoluta Këshillit të Sigurimit të OKB-s kërkonte që të largoheshin nga Kosova. President Milosevic told me, he said, we know how to handle these Albanians. I said, he said, we've done it before. I said, how did you do it? He said, we killed them all. Presidenti Milosevic tha në mënyrë të prerë, e di unë si të merrem me këta shqiptar, e kemi bërë edhe më parë, tha ai. E pyeta, se si keni vepruar? Ai më tha, i vrasim të gjithë. Në këtë kuptim, i vetmi rezultat për këto tensione historike me rrënjë të thella ishte ndarja në dy shtete. Dhe tani, dy shtetet duhet të gjejnë udhën për të bashkëtuar, për të përparuar, për të bashkëpunuar me qëllim përmirësimin e gjendjes ekonomike të qytetarëve të tyre. Kjo është një sfidë. Është një sfidë shumë e vështirë që duhet të kapërcehet. Kujtimet janë ende të freskëta për të dyja palët dhe mendoj se kjo është diçka që nuk mund të bëhet e sforcuar, duhet të vijë natyrshëm. And the problem is that the Russian action in Ukraine
has further complicated the situation. Problemi është se veprimet e Rusisë ndaj Ukrainës e kanë vështirësuar edhe më tej situatën, sepse gjithkush e kupton se Serbia ka një lidhje historike me Rusinë dhe Rusia po përdor Serbinë për të përgatitur terrenin që nëse shënon sukses në Ukrainë, të shkaktojë kaos më të madh përsëri në Ballkanin Perëndimor. General Clark, you mentioned the new geopolitical context with the war in Ukraine. Gjenerali Clark ju përmendet kontekstin e ri gjeopolitik pas agresionit rus ndaj Ukrainës, duke marrë parasysh se ka kritik të cilët thonë se është pikërisht kjo arsyeja se pse po bëhet më shumë trysti ndaj Kosovës, në mënyrë që të mos shtohen sfidat. Cili është mendimi juaj? A bini dakord me këto qëndrime? What are your thoughts? Do you agree with these positions? Well, I think the pressures began on Kosovo really under the Trump Mendoj se trysnia ndaj Kosovës nisi gjatë administratës së presidentit Trump, ku të dërguarit e Shteteve të Bashkuara në Ballkan donin të shënonin një sukses diplomatik. Pikërisht aty nisi trysnia. Tani me luftën në Ukrainë, sigurisht që është normale dhe e natyrshme që Perëndimi kërkon të shohë të zgjidhur këtë çështje, ta shohë Serbinë plotësisht në kampin e Perëndimit dhe të lidhur me Bashkimin Evropian në mënyrën më pozitive të mundshme. But it's precisely because of the tensions between Russia and Ukraine that's unlikely to happen. Pikërisht për shkak të tensioneve mes Rusisë dhe Ukrainës. Kjo ka pak gjas që të ndodhë. Problemet mes Kosovës dhe Serbisë janë të lidhura me atë që ndodh mes Rusisë dhe Ukrainës. Dhe këto probleme pasqyrojnë tensionet më të mëdha gjeopolitike në rajon. Reflect the larger geopolitical tensions in the region. You have known the now US ambassador to Serbia, Chris Hill, for a long time, since the times of the intervention. Ju e njihni ambasadorin amerikan në Serbi Chris Hill për një kohë të gjatë, që nga koha e ndërhyrjes. 2 ditë më parë, ai bëri disa komente ku tha se Serbia është më afër me NATO-n se sa Kosova. Cili është mendimi juaj për këto deklarata? What do you make of this statement? Mendoj se ambasadori Hill është një diplomat I shkëlqyer. E marr atë që thot ashtu siç e thot. Can you elaborate on that? A mund të shprehni më konkretisht? I think what he says is absolutely true. Mendoj se ajo që thot ai është absolutisht e vërtetë. That is actually in contrast with the positions of Belgrade itself. Por kjo në fakt bie ndesh me qëndrimin e vet Beogradit, që nuk ka shprehur gatishmëri për të qenë antar I NATO-s ose për të qenë më pranë aleancës, apo jo? I think this is a case of... Mendoj se është kjo një përpjekje për ta çuar Beogradin në drejtimin e duhur. Shpresoj që ambasadori të arrijë sukses në atë që po bën, sepse është shumë e rëndësishme, do të ishte një arritje jashtëzakonshme. The latest threat assessment Në raportin e fundit të Komunitetit Amerikan të Zbulimit mbi rreziqet globale, kur flitet për Ballkanin, përmendet pikërisht situata mes Kosovës dhe Serbisë, si dhe Bosnjë-Hercegovina, si pika ku mund të shpërthejnë konflikte. Kjo në mes të tensioneve që u acaruan vitin e kaluar pas sulmit në veri të Kosovës. Si shihni ju këto shqetësime? What has transpired in the last few months? Yeah, I think it's a situation that certainly has to be watched. And I'm sure Ambassador Hill in Serbia is doing everything he can to watch it. Mendoj se është një situatë që duhet të ndjekur me kujdes. Jam I sigurt që ambasadori Hill po bën gjithçka që mundet që ta shohë situatën nga perspektiva amerikane. Shpresoj që NATO-ja po bën gjithçka që mundet për të qenë në gatishmëri dhe për të marrë masat për të parandaluar çdo lloj përshkallëzimi në anën e Kosovës. Sikur se thash, këto tensione ndizen nga përpjekjet ruse. Rusia kërkon të ndezë mosmarrveshje dhe kaos në rajon. Dhe gjithë puna që kemi bërë në Ballkan nuk do të ketë rezultat të frytshëm nëse nuk trajtojmë çështjen mes Ukrainës dhe Rusisë. And do you think that in this case there needs to be... A mendoni se në këtë rast është e nevojshme që të ketë ndryshim të taktikave dhe strategjisë lidhur me mënyrën se si Shtetet e Bashkuara dhe Perëndimi në përgjithësi po qasen ndaj Kosovës dhe Serbisë? What I see is that whatever strategy we adopt is still held hostage to the fact of what's going on. Mendoj se cila do strategji që ne zbatojmë, përsërisht pengi asaj që po ndodh 1600 apo 1300 kilometra në lindje të Ukrainës, në rajonin e Donbasit, ose në zonën e konfliktit dhe cilat janë synimet e Rusisë. Kjo është ajo që përcakton qëndrimet e Evropës. And on the other hand, making it much more difficult to do so. But is that right? A mendoni se kjo është e drejtë për të ardhmen e procesit mes dy vendeve? The two countries.
I think the process was going to have to continue for a while. Mendoj se procesi do të vazhdoj për një farë kohe dhe mendoj se është e rëndësishme që ky proces të mbahet gjallë dhe të vazhdohet me dialogun. Nëse do të kishim një përparim të rëndësishëm, do të ishte mrekullueshme, por nuk parashikoj një gjë të tillë. General Clark, thank you very much for your time. Thank you.